Coca-Cola. Do t'ju hedhin poshtë çdo gjë që dini deri tani për pijen tuaj të dashur me gaz. Natyrisht, ju nuk do të ndaloni së piri. Nuk do të keni mundësi të ndaloni sepse është e parezistueshme. Por këto fakte do të ngulitën thellë në memorien tuaj. Çdo herë kur ndjeni shijen e saj të ëmbël që përmbyt gojën tuaj, këto që do t'ju themi, mbajeni vath në vesh. Mbase e tepruan pak, por sidoqoftë, sot do të shikojmë 5 sekretet e errta të Coca-Colës. Mbase nuk jeni në DNA, por Coca-Cola nuk ka qenë gjithmonë pija me gaz që pim sot. Dikur quaj vera franceze Coca e Pembertonit. Ishte prodhuar nga farmacisti John Pemberton dhe natyrisht siç kishte emrin, ishte pija alkolike. Por alkooli nuk ishte i vetmi përbërës i veçantë që e dallon nga ajo që është sot. Brenda në përbërësit e saj ishte një përzierje e alkoolit me kokainë që shkaktonte eufori dhe quhej kokaetileni. Kjo pije u reklamua në titullin një nga potencialet më të shëndritshme të organeve gjenitale. Në vitin 1855, Coca-Cola u bë pije paligjshme në qytetin Atlantës, aty ku u shpik dhe u ndalua të tregtohej. Pemberton shumë shpejt e zvendësoi recetën duke shtuar verë me shurup sheqeri dhe duke rregulluar problemin tek përbërësit. Filloi të tregtonte produktin e tij të ri në vitin 1886, këtë herë me titullin Coca-Cola, pija e kombit. Coca-Cola vazhdoi të përbëjë nga kokaina deri në vitin 1903, kur kompania u dorëzua për presionin të bardhëve me arsyen se do të kishte efekte të paparashikueshme tek afroamerikanët që përdornin vazhdimisht kokainë, nga që ishte shumë e lehtë për ta blerë sepse kushtonte vetëm 5 cent shishja. Kjo ishte arsyeja më e gabuar që bëri të hiqej kjo lloj droge nga përbërësit e Coca-Colës. Kjo pije u ndalua të kishte kokainë në vitin 1929, por ndoshta ajo që pim sot mbase ka në përbërjen e saj ekstrakte nga gjethet e kokës. Sa kaq, substanca alkoolike, një nga përbërësit që përdoret për të përftuar kokainën, është hequr totalisht. Eksporti i Coca-Colës bëhet në New Jersey, në një fabrikë për punimi kimikatesh të një kompanie të quajtur Stepan, e cila është e vetmja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku lejohet të importohet dhe të përpunohet gjethja e kokës. Në vitin 2003, Stepan importonte 175.000 kg të këtyre gjetheve dhe Coca-Cola, sasi e mjaftueshme për të prodhuar kokainë me vlerë 200 milion dollar. Si çdo kompani serioze amerikane, ashtu edhe Coca-Cola ka lidhje të veçantë me Gjermaninë gjatë Luftës së Dytë Botërore. Gjatë kësaj periudhe, një filial i kësaj kompanie vazhdoi të funksiononte në Gjermani dhe shumë nga krerët e lartë të saj ishin nazistë. Që të jemi të saktë, kur fabrikat gjermane nuk kishin mundësi të gjenin përbërësit për të prodhuar Coca-Colën, vendosën të krijojnë diçka të re vetëm për Gjermaninë. E quajtën pijen e tyre të re Fanta, që në gjermanisht do të thotë fantazi. Në vitin 2014, Coca-Cola u gjend përsëri në qendër të vëmendjes kur ishte sponsori kryesor i loreve olimpike dimërore në Soçi të Rusisë. Kompania e Coca-Colës ishte kërkuar të bojkotonin këtë event për shkak të një ligji të ri në Rusi që ndalonte propagandën e promovimit të marrëdhënieve jo tradicionale seksuale. Si përfundim, disa pjesëtar të komunitetit LGBT bojkotuan Coca-Colën. Kompania ju përgjigj këtyre akuzave në faqen e saj me një letër të hapur dhe thjesht e karakterizoi Coca-Colën si markat më shëmbullore në botë në çdo aspekt. Tani do t'ju bëjmë dije sa më shumë fakte për Coca-Colën. Shpresojmë që në fund të mos keni humbur besimin tek vetë njerëzimi. Trupi i njerëzit nuk është krijuar për të qenë acid. Është krijuar të jetë alkalin. Gjendja acidike brenda trupit është një nga arsyet kryesore pse zhvillohet kanceri. Natyrisht Coca-Cola është jashtëzakonisht acidike. Sa acidike është Coca-Cola? Kur matet në shkallën pH, Coca-Cola është më acidike se lëngu i baterisë me një pikë më shumë. Për shkak të aciditetit të saj ekstrem, Coca-Cola mund të përdoret lehtësisht për pastrimin e sipërfaqeve. Sa të pastër e bën ajo një sipërfaqe? Pastërtia që ajo mund të krijojë është e njëjtë me atë të siguruar nga kimikatet tona shtëpiake shumë të njohura, siç është klori. Në thelb, në të vërtetë, përfundojmë duke pirë një substancë toksike. Studimet tregojnë se njerëzit që pinë Coca-Cola çdo ditë kanë 48% më të lartë rreziku të goditjes në tru dhe të sulmit të zemër, krahasuar me ata që pinë rrallë ose që nuk pinë fare këtë pije. Coca-Cola ka depërtuar aq thellë në këtë botë, saqë në shumë prej vendeve të njohura të botës së tretë, uji i pastër dhe i pishëm është më i kushtueshëm se kjo pije. Në shumë vende të botës së tretë, mungesa e ujit shkaktohet kryesisht nga Coca-Cola, sepse ato tërheqin sasi të mëdha uji për procesin e tyre të prodhimit. Në fillimin e viteve 2000, Coca-Cola u zbulua se fshihej pas fushatës të quajtur H2NO. Kjo ishte një lëvizje që përpiqet të parandalonte ata që frekuentonin nëpër fast food
që në vënd të porosisin ujtë qezme të merë një pije më të lirë, si për shëmbull ujtë fabrikës ose pije të tjera përfshi këtu dhe ato të gazuarat. Kjo lëvizje trajnon dhe servitorët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të përdorin teknika bashkohore shitjesh dhe të ofronin 10 pije të ndryshme të klientët kur ky i fundit kërkonte thjesht ujë. Për arsye të qarta, Coca-Cola kishte për qëllim të mbante këtë fushat sekret për publikun. Por një grafist designer nga Sacramento zbuloi një artikull me emër The Olive Garden Targets Tap Water Wins në faqen e parë të portalit online të marrëdhënieve me publikun të Coca-Colës. Kompania deklaroi se klientët zgjodhin ujin në rubinetit nga zakoni që kanë dhe se shitja e pijeve alternative do të rriste kënaqësinë e tyre. Disa agjensi lajmesh mësuan për ngjarjen dhe raportuan. Siç ishte e pritur, Coca-Cola u bë çështje kritikave në këtë fushatë ndërmarrë prej saj kundra ujit të pishëm. Në vitin 2001, Sinal Trenal, Bashkimi i Sindikatës së Punëtorëve në Kolumbi, bëri një padinë ndaj Coca-Colës, duke akuzuar kompaninë dhe bashkëpunëtorët e saj se përdornin toga paramilitarësh për të vrarë, torturuar dhe rrëmbyer krerë të bashkimit të sindikatave të punëtorëve. Padia bënte të ditur se kompania pagoi ushtarak të ekstremit të djathtë të forcave të armatosura të Kolumbisë që të vrisin 9 pjesëtarë të bashkimit të punëtorëve. Padia u rrëzua në vitin 2005, sepse kompania e prodhimit të pijes gazuar në Kolumbi nuk kishte pjesë Coca-Colës dhe i takonte 1% aksionesh e një kompanie tjetër meksikane. Kjo tregon që nga një kompani e tillë askush nuk e priste se mund të sillte kaq shumë dhimbje dhe terror. Dhe më e keqja, e dini se çfarë është? Se edhe tani që e dim se sa dhimbje ka shkaktuar tek të tjerët dhe tek vetë ne, asnjëri nuk do ndali së piri Coca-Colën. Mbase si përfundim, jemi të denjë për fatin tonë.